Oj, zemër. Mu i kam thua oj, zemër, ha? Po. Qysh mos po t'jen marrë, gruja e martume? Që shikore. A hamde, Allah i lakemi nuk ka përshkojmë për pushime se vjetë në qenë. Sen s'po t'marrë vesh? Po, thëmë, hamde, a përshkojmë në qenë Shqipnis, a në qenë Turqis? Ka përshkojmë për pushime, a kina i plan? Nga pajtis, sa herë du me shku vetë se i mbobaja të shku me ty, du me shku me shukt me. Qysh pa të shu që përshkën e a? Ja, nështë da e morëm në shu që se pa të kika pa lidi, ande veç... Me... Shre te biri bobë, s'ki qore pa morë dhe mu me vete! Pa mirë me qëtë bukë pas këtë bëj, pa i te se jënë t'jëm kënu zërë, si si kina pa lodat! Opa! O, Jardjin! O! Ho, bre, këqërë që telefon e harre i laluku. Pse, ko shkaj a e? Shkaj me ble bukë në zetë. Ha, ho, telefonin! Që, pse as mujtë e ti me shku me ble buka, këqërë me që shje bëbile ishe dëpsu pak ishe ardhën veti si konë se për lukët je bë. Se te ma po të burin mu vital në vëlla! Bë, nga Jardjin! Mu se sidh me këtë gjumë e mu se ta bëj blok në Instagram, a vërin? Pa marrë punë. O, Jardjin, hajtë këqërë bre qatë telefon? E po, është ma i ribi, a? Ja, pa thëmë këqërë se i kishë orë në shka një mesaj që aty? O. Ja, s'ko mesajë. Një ja, hëna aty të mesajë, të mesajët. O. A pas ke ledzë u te, po? A ju, zlavi zgabim shëm e mërdojnë dërë dhe që ku qenë. Ti zgabim shëm. Po, dhe sa që ku më preko i argjimë në kështë. I me t'ishtë kam fëta? Pësa është ti një nëjë se në gujë, a? Një lo se ti. Algjin? A jebe ti normal, bre, hej, a tëp! Ku, o ham dëshë më se e pak rëmeshëm, bre? A du që e që e po të në fit? Që u bëj qik, bëj ma të okën se ma thovi bollit. Që atja që se do krype kipo, Jardjin? Ja salot bëne! U pu, Allah! Ha, ngë, pajtis! Shtjallë pak të vajulliri, një patligjan dhe kastravita të sene, bëni pa salote. Pajtis! Shtjallë dhe mesh për fungë një muë të reja. Halacin! A je ka e haqë të palpeta? Qka e në ato? Palacin, ka një qka e në ato? Haj, krej! Se, o Jardjin. O Jardjin, dhe të dëshme hongër, bre naj sen. Po hesh mu ti, o Jardjin, ku pa tani? Meshkujt janë të njejt. Nuk është e vërtet. Meshkujt duan lëjt. Nuk janë gjithë njësaj. Rada. O Jardjin, se pëm duket pas karotën si unë, ata qështë një kofë e shpelt sahura, ha? Ti i kipojet. Pse mëre? Ti jam thërë se jam gaj ho buk du palpetot. Në malë që i hongëra unë i këllë fita. O, paltesë, s'pe thëm. Pse pajtisa, pajtisa nuk o faj, pajtisa nuk i hangër, unë i hangër i halagjin. Pa as mujt e ti ma, po ma dhe në këtë telefon, ja? Pse që ho paj telefon? O, Laluku bre, kesh pas më shef dhe qka pëj argjindës. Bitcoina? Laluku petratën. Halagjin petratën, a? Bës bërtit bre. Ja, ja, le ta marim vesh, krejt le ta marim vesh. Këta ka dalë, ko e myt krejt, a? Ja mu prej buka së më po homo. Je të hargjumë, valla, se si shenor të hongër ti! Hargjumë, së bëko bukë me qka ha me liju, asë kërgjit! Që e mjene? Ej! Halagjim, a e kam brej lijen tone? Qfar lije? Qfar lije, petan të... Unë nuk kam lije, si që tri herë jo në kamërëzën e në test! Oj, Halagjim, jo lijen e kjerit, po lije me ta hrysht të ngrusht të e shpulla që t'ja lukin! Qa po komë, e? Qa ki, Halagjim, po më së bësi gjo të shkonë! Pa, për fatesa, më valije me reja ju! Unë që që të hamdi rrasë bëk për të sëmë! Pa, shkuj me në të pa bëk që! Ku ka bëk? Pa, la qinë ka thot me hongër, pa! Qështë të hajë? Pa! Ha, ta ti ish hamdi! Pa që shkën më, Leluku me blej bëk, harru, harru! Ski me shku më ku, Leluk? Ta e vesh pak shtu? Pse shau bo? Që shau bo? Ku e ki telefoni, Leluk? Telefon! Ka me pos në gjë... Ku e pas në harru në dyqan? Hadesh të neshtë të veshën? Që ke bramë të shfar veshën? Ku që se pas në arru, mërë? Ka vi kja arru veshën, a? Jo, bre, telefoni, pa që ka po bi veshën pa telefon? Ja, ja, se kja arru, Leluk, që tu u kom. Unë ja kom dhonë argjindës. Që kishëm ka hub? Mami të kish pas hub, bre! Mami të kish pas hub, bre, i hupt! Mami të kishë hub kryt! Pse që ka bu, bre? Pse, me bu me tani e? Këtë, A dhe dhe po të blej buk edhe po dhe me mahin shrupnjau, bre, pes, kumat! Pajtis,
Strava bukën, aty të kanë cesat vjetë qeku. A të cesh e ti. Po vjen kesh le luk, po ti buk mua pej durve të mija nuk hanë. Durve tua ne, hop, pej durve të mija vetë, hop, buk, strava bukën. Po që një mëre? Se me plët kuptimin e fjollës, le luk, ti ishe lapër. Gjini të kërë, di me kërë, këtë që së në lërë, shkeri si dërë, mërë, dërë. Mërë, për thurë, dërë, ti të di që me vu, me ti të dërë, këtë dërë. Ja per! Ej, kujdes me fjallë, rinate! Ka dolle pre Jack, Jack, ka dolle o Jack, ka dolle pre s'mon e mena me tonë, po retrus, rrit! Par, vish... Ham gjerë! Bobi! Par me da kje të stërposht e tri, da kje të këtë që të këtë! Pa bosh! O këtë në amyt la luku me si pikme me të qëhje ka pej dëre! Qëqë, që në ma vishin alë më gëmu! La luk, a je mëre normal, a je tranuti, a? A gjidullat? A je bu stupit, a? A do pas pa këtë këtë qërë dënti, a do ma shpet ka zëm që kanë dëtë! Kësha zoti, gje ke shqitori me blip bukuru, këthejma këta dy pëmë dhuj laper, laper! Ue, a je bu bob, franceza? Qysh? Laper, më franqesht i thonë bobit! Qysh? Edhe ti babje laper? Ej, pasha familit dhja të të rëke i bëllëj. Ej, hishma, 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 pastasha, hishma, pastasha. Bajtes, raporta! Tu, bo, Arzinda ke gjithë me sojat e Laluku në telefon. Laluku të shkru me një femën. Edhe? Edhe të bësh, Laluku pëtërathon, pëtërathon halën gjithë. Opa! Pa, pa! Jela së mëndhime të që i shola dhe mdukja që e! No bre, heqmoni, heqmoni! Da bre, hëtë! Pa i kësë a më kënë gjitë po? Gjë! Pa e që atë e vesh pa këti? Jack, Jack, o Jack, ka dole bre Jack? Jack! Pa me bosh! Po, shmu më së ngutë! Po pse bro bon e brinë ty? Ka në së ngutë? Jo me ngutë, për me rrje me mytë keqë që njerë, me ngutë! Ty, ty! Ka dalë bre, ty, ty, thash pës pëm kallë farë treni për mas. Më mu? Ty, ty. Pëse më në mu babë që vona? Gjep, gjep, mu, gjep. Më bësh? Ha babë? Gjep. Bobi e. Më mu babë. Gjep. Më babë që vë? Qërë që vë? Qërë që vë? Qa? Kem shkëll? Kua? E? Vjetë prindve. Kua lëm atë në bongë shkëllëvere. Krejt, atë prind keshen kër jo falqen. Ati! Tëmdhët nisha i keshe, hej! Do me t'lonë mëri kam që i ka vujnë? Pa? Tëmdhët mëre! Tëmdhët e laki kësë rënërt nishë! Le Gjek, Gjek, që co, Gjek, Gjek, që co më se ngu t'gjallin, Gjek, u ljo që tu! Hamdi, hamdi, kape mere grunë tonë dhe shkom soni, hajt! Jela, fajtisa shkullën e ka kry 8 vjeqorin 6 vjetë! Ani, ani, s'ko probleme, ke kry për mësëja burit pak, hajt shkom su burin, hajt! Shkom i mësu, mërë, vishë ti mësu fësha që ti përsjeli, se këtë lonë të tja t'ka goty! Qështë, da? Jo, kërgjoj, kërgjoj, no, kërgjoj, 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 Gjek zëmër, qa bujnë amërë me ta? Pas t'i gëdhone qa pjep zërse. Ajë dhe bëbëni me petje që pash në fund të vitit e thire direktorin i thëm direktor, hojni mi evë, rrafë në pëzgjë dhe i ka gjemë. O, Gjek, si jam të full për Hamdin se e këfili Hamdin une për 5 minuta, po për Argendën edhe Lalukin qa bujnë. O, shuj, qysh me shuj, qysh? Mira. Qysh mëre mirë, Gjek, a i normal qysh mirë katastrofë Argendën? Që të full për nështë apo dohën e na hi e këtë vilen njoni pe shpisë. Për një më, o zët, Gjek, vre, Gjek, vre, qëmëri, gjenie, vre, ta ose avrën gjenie, o, vre, shirë, së më ka shku menja. Mam, oj, mam, nuk më në të me shku menja, pa shku të me ta. Republik, hajt, hajt, qo, lëna, vet pak. Republik, qo, bre. O, jo, s'pëdu. Mori, ku i ti piku ashtu, s'pëdu. Në shu, bre, lirë. Jo, bre, se s'pëllo. Qiko, di, hajt. Mere, mere digidonin edhe kështë të litabiska, taj! Bëh, që sa si fasna po, e cilit përqan të bak, më sëmësu që lala. Da,
Po. Poja. Ue. Poja, po të përqej, ka. Republik, apo qohësh me nalion vet, hajt, hajt ki piktur. Sa ardoni mu puth, jo mësone, shko qiko, lena vet, hajt qiko. Oj, Republik, ka pe që mësone, aj sen se une babi kemi mua vet. Hajde që e mërë, me mësu kit pes që i kam. A bab, a bab, bab, o bab, bab, bab. O, po! O, stash për të leta bisat. Qiko, që shka lojo, hajt, hajt, që shka lojo. Ue, bab, veç ty t'vjan mena, sa i mirë je, baba, lës të dua, mua, mua. Ani, hajtash. E te mu? O, po. O, stash për të leta bisat, po te mu, am dën, bab. Ue, qik, tja, je ma në ma këti kota, a mërë vashte? Esh po familë në të shkollë, atë se që në bëshë më këtë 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 këtë. Qe ma, ti e bune nervoz. Hej njerëz, e kom një ide. A shkojmë lohëm kërejt bash. United Colors of Gjekcetra don. Ako, që është Republik me shkupi që t'ujt, atë ka pa flokt, një ka një t'inzeri pi kres. Hik fik t'ujt. Jo bre Gjek, soli as drug. Sa Angry Birds jeni a? Shumë Angry Birds, ta kalzojnë e ty qefin me gjithë ata Angry Birds atë, pisi a njerë. Jo ti ki fojet, se që, kur gjo nuk ngërë, plus në ashet men, me qash men s'o ko. Qo njerë, qëfar miri? Shte mirë. Pisi a njerë, pise. Ura vi, unë bërë nërvës ti. Gjek, gjek. Qysh pja bojmë, diqysh me mujtë mja bo, diqysh që te dhëtë mi qitë pi shpisë. Qërë, jehë, qërë që tashë në shpijë për t'je blejë. Që e ka bënë bre? Që te qaj e e ka dënë? Jo, Gjek, jo aje normal. Jo, jo, Gjek. Jo, qërë qësh është situata alarmante, ikë. Qëfar? Qyqe, ku Gjek më skesh? Një rëdan të shu. Më skesh, qyqe. O da dëk, qka jelë dhe beshë të, as pujtë mena të që atja? Aha, a ti shkërri. Lalok, a je mirë, qau bo bre, Lalok. Pa jero, bëzvet, katastrofë, a gjitha. Qka? A gjitha, a. Qysh? Lja hargjit! Jo, bre! O, vëlla, krej! Tash, s'ka pas kurria, s'ko fleja, s'vesh... Jo... Flesha që tu... A jo, jo, aty problem është, jo, ani që aty... Pa, e, që të këtë s'bën me flejt, të sërshet... U, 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 hej, shkë në katën! Për të e shkë në katën! Edhe ki mirë edhe... A ke po që thujnë, si në shpetone që të pëshë trupi, kësë pëshën përbeli kam thonë, për dha jem, shpija jem. Edhe po që, po Gjek, po mirë ki, për atje mi kanë qelë dyrt, edhe ato dy gro që i po ta mla, ki e tjere ta mla, Gjek ty t'kisha pos vlo. Pa, pa, mo vlo, a knej me mëtërën tem, e një dhe rabi, incestatër, bre. Pa t'kesh, bre, pa t'kesh, Gjek, pa kesh kuptime, Gjek. Mi thonë... Lalok, qa do me bo, ta është? Qa është? Po thonë, mërë, Lalok, e kom një ideni me, Lalok. Pse nuk përble një banes, edhe rrën një periud në banes, deri sa qëtësot argjenda? Po dhe? Banesa ka sot dush me hongër, lëp! Ikë po që ti në pëllë për një bikë, ju! Gjek, rob, e dini që këmë si bobe nërë, a më i bre një ljudë diqka. Mo më sëmë lëth, bërë që më dajnë fëtë kredi i deko, sa bërë që në këmë sa kukë kusë. Kurë që shkushtë të cikë? Je, se këmë bre, se këmë për ata, po. Aja, për që të sanë? Po dhëmë me fullë, me argjintën pak, me mujtë me zbu, diqysh, rob, ty të respektën. A? Bëmre? Plasëm! Jo, mëre, se nuk muj me folë, se une kisha preferu, mos mu përzina në këtë punë, se argjenda sëm... Bëpë! Po! Flasëm! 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 Për të gjysh me folë të këtë?
Nuk bën atë laluk në fëllë se të dhëtë në forem në dollë jashtë! E tani morë marë që të shkët bëlla fasjerë në qërë, hajtë, qu shkët të dhëtë jashtë prasë përgjime! Në fëllë me rëgatë! Hajtë, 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 A më një dhe të rështë të pili? Po, më një rëmëre? Që, 10 euro, 10 euro një kafe, a pëse në aeroport për do me pijat kafe, a? A, jo, në Europë që të jashtë të ashtë të pi me kafe. 1 euro. Hajde, ma thot ashtë. Hajde, hajde dhe mësu lajmëra diri sot. Që më, morë të kokë në këtë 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 arbi. Hajde. Hajde, hajde. Hej, people! E kreva. Qka kreve, bre ti? E kreva. U lava, tash qa me bupa? Tash, u shka të tja gjëm. Pull! Ue! Ue, bab, qfar idea? Ue, bab, qfar idea? Hajt qka të tje. Ue, bab! Hajde, hajt qka të tje, hajt qka të tja gjëm. Bye, people! Bravo! O, Republik, të rehollën që aty, hajt. U panime. O, mam, s'kom pare në telefon. Në të dera, bre zemër, të re, mo, hajt. Po, si të dera, si që të s'kom pare në telefon. Ona jem. Se mam po thu që, të dera është pa para. Qiko, me të gjithë pa shqazë. Qiko, heqko bërtej, shko bërtej. Qek, jo, të rehollën që është nuk po normal. Së është normal ku i ti gamër e kjo? Qysh? Pa menej... Ty. Se unë është kërja tirë. Mo, të shkonë si unë adin qëfare i shkonë. Unë është kërja tirë. Sot... Argjend! O, Argjend! Taja! Argjend! Hej! Kërgje. Vrova. Jemë re. Hajde. Mirë mërë koke. Dëpse? Të ishë në gjenë të zdiqë atë. Po, më këshë pasonë atë! Jeja, kërë që s'ka atë, veç! Hati, shkrim që atje të roba, se që të maftaft. Maftaft, të roba, ke po roba, kërë rënë veç dahë zhe e gollëshën. Se shumë është hëtë! Hëtë, djekë! Gjenë dhe mujte, hajde, qëshje? A e mirë mërë koke. Ullu. Që atë, në s'kem di, ullu, unë Mërdita. Mërdita, Argjend, që shje? Mirë. Pa për më i mohë, shesa, ja. Për mohëm, pa kësë rëmbër ropë që me bëtë, Argjend, është e dilë. E ti si më konë kurën tonë, një pëntemën. E di që është, për mëne, ropa e di që është e ka posë shtirë. Për po. Sa është që të cusë shumë. Po. Argjend, a kinoj... Plana që është do mja bokë saj punët ashtë. Ta valohi, që është këmë... E, një mergjek, kësi gojki jaltin, së gjitha. Ku? Burgje ka do me hia, jemë i normal për një lirë. Shemë, se kemë e po me gjumë të e kopën edhe këto është imbër këta delpe shpija dhe pështoj me... Gjitha, zemë, në kësi, po... Për çka për të vina t'i janë i me Argjende? Po, vesh me tuta, gjak pëse? Jo, vesh me tuta? Dhe, pëse? Ne, kësi, Argjende e... Që do me bo tash? Pa, valoj tash, isha duke me nduar, është, tash... Me të qitë. Pe shpi s'krejt, ha? Normal. Ja, pësëbë dhe atë të dhe... Pësëbë? Zysh pësëbë? Je pësëbë, je për s'koqka di, pa e ma këtë shpi. Je të s'koqka di, je të s'koqka di, pëse, dhe këne ka të uaj. Hajde që ty për të vesën e ty, hajde që ty për të vesën. Hajde, më të rakojnë a jetë, hajde, më të rakojnë a jetë. Motra e zavendës ministrit është kjo, po. Motra e zavendës ministrit partë Kosovës. Me pasaport diplomatike më startë mërzi, jo veç vetë, po gruja e fmite, gruja e fmite. O, hëtë. Hëtë! U kytë, s'ko që ka lypa i mund këtë shpi. O, gjek, o vlo! Hëtë, s'ko gjek! E që me bu, o! Më më gëmu! E nga në rabin që patatë. Po, dhe po normal, Argjend, qka? Më më gëmu, kje pun është shumë e thjesht, bre, Argjend. Këshyre situata në Kosovë që shobo. Qëtë, qëta është mo për një
Një ora, dy ora, një dita, dy dit liberalizohen vizat. Po, pra, edhe mandej që e gjeku ti ka me të veqe dhe pak për korupcion me folja aty mi regullu të popatit. Ikë spiduja që e mërë, ha që spiduja. Kanë me të sane kokotit, tjeshtë e nëto. Edhe shkon në Gjermani i Argjend, le që shkon në Gjermani i Zemër, po e takon në i Gjerman, në i mashkull bur, vla. Edhe vla martosh me ta knaqesh edhe jeton e lumtur për gjithmonë. Mirë ko, se Gjermant edhe jenë të buhet. E kofe dhije, apër shesht par këhor. Na par para ty në jam të zeshën plakat, tash ata për nëjnëzojnë mëtrat. Nuk më jetë e, nuk ka kumë që më bële lukë. E këptimin e të pëshurë shahë, këptim. Si? Po jë Argjend. Oj, Argjend, po mos kaj bre, po hi qutina se se meriton asaj asni pik ljoti se meriton. Oj, Zamër, qëre, jeta është shumë e thjesht, veç dush me këshyruanën pozitive. Që unë e foli me Gjekun. Unë e foli me Gjekun edhe Gjeku ta blini banes. Qysh? Po, pra, banes dvogër. Pra, dvogër. Po, një garsonjek. Garsonjek, 20 metra ka të rrëdhër, se që shkën të zvek duhet të kërë dhe një... Edhe ashtu si vynë ma e ma dhe heq. Edhe Zamër jeton shpeton dhe me tonat mirat si zoj. Si zoj, e gjati far pisin e ka mor ftyrën kret pisit qeveritor. Lumre? Ja, jo, vishë që thamë kështu so për... Kështu, për ty? A, boka, hanë mërëti na i herë në shpiton dhe a gjithë dush me ongër në shpituja? Gjekë që ambune? Që në kjo? E së mërë e shmo të shkatje mas dherës i kërë fshisë e bërdo këtë më shepo. Lahperin. Qika? A i po të metin kry, mërë? Shkaj këshë bëmë më gjalli të ashtë? Qaj këmë bëmë? Qaj këmë bëmë? Zanë si këmë bëmë qka o doshtë mi bëj nënë? Po, vëlla. Argjend, aj po thot që kur kërkuj si ka shkru, edhe nuk po edhen kush e ka shkru, bi po bën gjalli. O, a pas ka bu... E, ja, Argjend, nëse ka bu bi, kështu, e, u kryu. A që me këthau këtë, e këtë bi atina. Po, dhe Argjend, a je normal me njerë këdo mja falja, po hi quti? Li quti as më zga babi leoj në në njerë. Argjend as po do mu pajtu me to, apo jo, Argjend? Jo, ka dolli robë më zdëngute me se, nuk në thash ashtë. Shi që shi haj ka fjoll të veta, shi, fanatike bre! Qërë kjo? Oba, me ka mor mollin me po, momin, në anje që shi? Jo, hadi një në atim që që qira që. Nëna Hong, ata që zbukën, ha? Valla, mesh. Mesh? Mesh, me ne erë kja mesh, me qka do me Hong rej qyqe atë mesh. O, rap, unë e halepi ha kurët e, në të ha mishin. Oj, nanir, qka do le? Valla, vesh me ju po. Lëllum, ande ko. Vet. Pse më nuk jam i smut? Hajde ta marrë një karamelu hamdy. Dadok! Që të citash? Kallëzëm, kur të kallë qaj mësë mësë? Sot? Qërebe asë në kusë, asë nuk i venë morë t'i falja piri. Ja, më t'i bo super zinë, këtë po vetro. Ja, ma mosh, ja, ku mbo bi, që për e shku këtë gërë. Dadok! Këtë të tash, dhe në zbukë, së në në përfori. Lëllëk,
Këtë qutën e këtë mësëmes, para se me takësuj qatë të kështë tjetër për qatë mësëmes. Ja. Prej gjumit në bukë. Bile kur i edhe këtu, ish hargju buka, kë, amdija nuk ish ku me bletë e shqicit, se i kish paro shupjo shqicit. Këtë, se? O, pap, ja hinë shupjo se ka këtë jetu. O, ja, mirja paske bu. Bash, mirja paske bu. Laluk, a ka mundësi qatë telefon? Qyqy. Pasha zëtë që o talash për kreje. Gjujem i këtë! Kadal. Po, letëzu me zotë angoj në krejtë. Pa, shekja, letëzu me zotë, se ne të batë që me letëzu. Dalë! Mire... Që une e letëzoj se baba syzat si ka me veti. Laluk zemër. Urdna? Mesajin njëm ka e ledzoj, urdna. Një be, ani këtë falla peri, momi edha zemër. Momi këtë edha zemër. Qërë të shazë, u gjithë më prehish më pëshit u të vishë më sësha, hishë më se u mytëm, shtres jetë dëmë të këllim. Laluk zemër. U bë kohë që si jemi pa. Më ka marë mali, po du me të pa. Takohemi aty ku takohemi gjithë. A kamo? A kamo, psa pak të do ka? Ty ve shenë si pas ka thonë. Qysh me si ka thonë se te anive takohemi ku takohemi gjithë? Mas pori le t'ka të zënë gështaj e që i ka shkru. Pajmër e së më bajmë o ty vej, pajmër e së bajmë. Amdi, nani, bëllë mo. Lëk më zë mytë e shtretë të më dhonë. Qëtë colë, Gjek, ka dole? Për dirë, Gjek. Dirë? Jo, po thëmë për nirë. Ka? Nuk e di kush ka mujtë mi shkru. Më bre, nej shok ka buhaj gore. Shë e mërë e thët nej shok, po ku ka ki shok? Qe dhe bash? Gjekën mërë e këm shok? Ko? Pa, Gjekë! A, Gjekë! Pa, këtë fojët, pa! Ko shpër dhe me demek? Përre, Gjekë! Pa! Gjekë të vojët që kënë lënja Gjekët! Ja, ja mu. Se ty? Se mu mi hanë gjithë e pora. Kërë, bash. Lëdëk. Këtë vesh pak, Rabi, a ma bete këshyri vesh pak që farë telefonit të këshyri që të numër apenje? Plus 383. Jo, mërë, kjo janë shtetë këka. Jo, mërë, s'pën gjë. Ja, asë shkërimin s'pja një, jo s'pën gjë. Unë e qësën Viber edhe ja shohë fotografi. Që në në pajtesën? Pajtes? Ku përshkën e gjivene? Se o kaj me këteritë? Tha shë bomë që këti vli dë vu se... Hamdia ka dojnë mungisë në zinkë. O, shë... Hej, hej! Hajde ko, hajde! E qëtë shtë? Bajtes, te i kishkru lalukita? O, zërë, nënë këkna habi të lujta se falluj nështë të pahiri. A ti i pas këshkru, a? Ka dalë, lë bomë se nështë të i pas nështu pahiri, ka dalë! A e ke pobre nënë këtë me qëtë atë zone që të pikët dikësh me sysë në shëtë. Po, vëlla, që të hidhët me myqë aty në venë me lo. Ka dalë, bajtes. Shtatë zoni, ja. Kështë? A, së mërej që për bajtisën që vishë buktin e bo. Doj, bajtisë, për bajtisë me vlo, jes! Bajtisë? Ha? A vlo a mutët?